Kryeministri I Shqipërisë, Edi Rama nuk dorëzohet. Mëngjesin e të njëjtës, Rama lëvizi dy hapa para, duke e firmosur 13 marrëveshjet e parashikuara për t'u nënshkruar në mbledhjen e dy qeverive, që do të mbahen në Gjakov, ai plotësoi në dukje kushtin e Albin Kurtit për t'u takuar kok më kok. Me kundërfirmosjen nga ana e Kosovës, shkroi shefi I qeverisë së Shqipërisë në Twitter, ato hyn në fuqi më njëherë. Mbetem me shpresë se pas heqjes së Merakut të shprehur publikisht nga kryeministri Kurti për qytetarët e penguar të përfitojnë nga 13 marrëveshjet, do të kemi edhe konfirmimin e takimit me Albinin sot pasdite. Dhe 3 orë para mbërritjes në Kosovë, ai përdori edhe kanunin për të bindur homologun kosovar, se mes tyre nuk ka armiqësi. Kosovë kur të shkoj, unë kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vjen në shtëpi dhe hasmi hapet dera edhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbaroi fjalën. Mesazhi I Ramës ishte I qartë, simbolikisht, por ndoshta jo vetëm. Ai do të trokas në derën e zyrës së Kurtit me shpresë se ajo do t'i hapet. Kryeministri Rama turin ballkanik do ta ndalë në Prishtinë të njëjtën pas dreke. Atje do të takoj presidenten Vjosa Osmani dhe kryetarin e kuvendit Gleu Konjufca. Kurti nuk ka dhënë shenja dorëzimi, por shpresa vdese fundit, një shprehje që kryeministri shqiptar e bëri të qartë sot, se e beson fort.